Ky është shteti I ëndrrave, ku paga minimale është 3000 euro. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një vend ku paga javore është rreth 1000 dollar dhe minimumi mujor 3000 euro. Një vend ku borxhi publik është në nivele të ulta, një shtet social që menaxhon me sukses politikën e tij të imigracionit. Një vend ku papunësia është në një nivel historikisht të ulët. Një vend ku një sistem shëndetësor efikas ka arritur të zhduk sëmundjet infektive si rubeola dhe është në prag për të bërë I pari në botë që dërgon në histori një sëmundje tjetër, kancerin e qafës së mitrës. Imaginoni një vend të larë me diell gjatë pjesës më të madhe të vitit, ku edhe në muajt e dimrit temperatura rrallë bie 90 gradë Celsius. Një vend, qytetet e të cilit duken sikur kanë dalë nga një kartolin dhe fshatrat e të cilit nuk janë braktisur, por banorët e rinj po shpërngulen. Një vend I tillë ekziston. Quhet Australi. Sot, Australia është ekonomia e 12 të më e fortë në botë. Nuk ka pasur recesion për 27 vjet, 3 herë më shumë se Gjermania. Australia vazhdon të rritet me ritme solide. Ka disa arsye për një rezultat kaq pozitiv. Australia është e pasur me minerale, kryesisht hekur dhe qymyr. Ka edhe rezerva të mëdha të gazit, arit, aluminit, nikelit, diamanteve. Përsa I përket tregjeve evropiane dhe amerikane, tregu aziatik është shumë afër. Gjysma e popullsisë së botës jeton në Kinë, Indi, Azinë Juglindore dhe Jugore. Dhe ka nevojat e veta. Përveç kësaj, Australia është afër Kinës. Dhe ndërsa rritet me shpejtësi, rritet edhe kërkesa për atë që Australia ka me tepris. 27 vite më parë, kur u përball me një recesion, pushteti vendor nuk hezitoi të zbatonte reformat. Ajo është vendosi një pjesë të barës së pagesës së sigurimeve shëndetësore dhe shpenzimeve të pensioneve në klasën e saj të mesme. Rezultati? Australia nuk po mbytet në borxhin e lartë publik dhe pjesa e kostove të pensioneve sot është gjysma e asaj që vendet e tjera të Essato paguajnë mesatarisht për të njëjtën shumë. Australia është një demokraci shumë e zhvilluar ku respektohet prona private dhe ushqehet sundimi I ligjit. Korrupsioni dhe rishfeti nuk janë mënyra kryesore e punës në botën e politikës dhe biznesit, dhe transparenca është një nga shenjat dalluese të qeverisë atje. Australia gjithashtu ka një nga sistemet më të mira arsimore në botë. Sigurisht, jeta në Australi ka një anë tjetër, më pak përallore. Njerëzit mbi të 60-tat e kanë ende të vështirë të gjejnë punë. Personat e papunë që jetojnë me një bashkëshort të punësuar nuk kanë të drejtë për përfitime papunësie. Sektori I IT-s, ndërtimi, bujqësia, mblegtoria dhe industria ushqimore vazhdojnë të shohin rritje të lartë, kështu që vendet e punës në këta sektor janë të lehta për t'u gjetur.